ndodhet pranë tyre, ata në shenjë proteste kanë hedhur produktet bujqësore në rrugë, qepët, në kanal. Lori, linja për ju. Po, Ola, ju përshëndes, atëherë ashtu si kurse fermerët paralajmëruan një ditë më parë në përmjet mikrofonit të News 24 për hedhjen masive të qepëve në kanal, kjo gjë tashmë po ndodh. Janë qindra kuintal të mbetur stok pasi fermerët nuk po gjejnë treg, çka ka bërë që qepa të kalbet dhe tashmë të hidhet. Janë shumë fermerë që po veprojnë në këtë mënyrë duke të mbushur kanalet me qep në shenjë të një proteste. Fermerëve ju ka sosur durimi për shkak të mungesës së tregut dhe shitjes së qepës nën Kosto. Janë 10 fermer në zonën e Maliqit dhe shumë tepër në qark që po bëjnë të njëjtën gjë. Atëherë unë këtu jam me një nga fermeret e fshatit Zvirin, e cila aktualisht po hedh qep. Atëherë zonj, si qëndron problemi me qepën? A ka treg? Nuk, treg nuk ka hiç. E makina nuk po vin hiç. E unë tashi po i marr e po jetë në kanal të tëra qepët. Si do bëhet kjo nuk e di unë. Ha, si do tregoj njeriu. Se ja, un pa jetë këtu, ja. Ha. Po gjuna, po nuk po vinë, as makina, as gjes po vinë, un mora punëtorë me 20.000 leka, 10 punëtorë, i mbajta 2 javë, i përzura që s'kisha t'i ip një aparat e nuk po shitet as atë, ajo do paranë, kur punon. Po përse ndo t'kjo ka ndikuar importi? E po, s'po vinë, ka shru, as një s'po vinë. Ha. A ju vjen pasta do një të vjen kështu me një kide 50, tot, ma jep, tot. He, po më mire e thë në kanal, e s'ka jap me një kide 50. Unë kur mbytem nga lumi, pasta nga ajo, nuk e di. He. Ndërko është e njëta situatë që ndodhë vit për vit, apo jo? Po jo me një, ta vjen, një dy vit shkovi, nuk të të themi, e pasta i rëdhën djemë të nga Italia, të shkon të qepa patate, a si vit u bë blozë, ta shi do i kin gjende. Po thoni që fëmijët kanë lënë jetën e Italisë për të... E lanë, e për të irdur këtu, të imi në vend tonë, thanë. Kemi vitur biznes? E, me qepët atë, do punojmë këtu, do be, ata u mërzitën, ta shi do i kin fare. Nuk duam, tha, të rime. Ha. Jeni të zhgënjyre? Po të zhgënjyre, rime, ne fare imi, si, qërë. Them, nuk kam qartë. Ndërko, si që po veprone ju tani në këto momente që po jithë një qepën, ka edhe shumë fermerë të tjerë? Ka e shumë, tërë janë, tërë të i kanë edhur, ja, si i penë për kanalet e në për këto, të i kanë edhur. Tërë, ne dhe ja e bia, ja, ne i kemi lenë, ja, i kemi me, qatë e, pasat e mund. Falem dherit, sa. Atër, Ola, ashtu si kurse dëgjuat edhe një nga fermeret e këti fshati, e njëta situatë vion të jetë edhe në fshatrat e tjera, ku fermeret tashmë të zhgënjyer në shenjë proteste, po i hedhin prodhimet e tyre në për kanalet, duke i mbushur kanalet, pasi ashtu si kurse thonë edhe vetë ata, të paktën në këto momente që ne po flasim qepa, kërkohet nga tregëtarët nga 22 lek deri në 25 lek. Ky është çmimi që kërkohet këtu dhe më pas ashtu si kurse se e thonë edhe vetë fermerët, më pas tregëtohet me një çmim akoma edhe më të lartë se sa kërkohet këtu që normalisht kërkohet nën Kosto. E qartë. Faleminderit Lori për informacionet e përcjella në studio dhe për gjithë këtë panoramë.